Komune e Tetovës me rastin e ditës së pranverës 21 marsit, në bashkëpunim me nxënësit e disa shkollave fillore dhe të mesme, kanë organizuar disa aktivitete me karakter ekologjik. Me këtë nxënësit në bashkëpunim punojnë si të ndërmarrjes publike, komunale Tetova Tetov. Gjatë ditës së sotme kanë punuar në pastrimin e hapësirave publike të qytetit, parqeve si dhe kanë mbjell lule. Kryetari e komunës së Tetovës Teuta Arifi nëvizoi se tani në muajt e pranverës, komuna nëpërmjet ndërmarrjes publike komunale është angazhuar në pastrimin, rregullimin dhe mirëmbajtjen e hapësirave publike, hapësirave të gjelbërta dhe pastrimin e shtratit të lumit Shkumbin. Kemi aktivitete në cilat kryesisht nënkuptohet gjelbrimi i qytetit, mbjellja e luleve. Dëshiroj t'i falenderoj pikërisht nxënësit e pranishëm këtu sot, po edhe në të gjitha shkollat, të cilat janë gjetur në një aktivitet intenziv përsa i përket pastrimit të hapësinave publike rreth shkollave, po edhe humanizimit dhe zbukurimit të tyre. Mendoj se me daljen e pranverës të gjithë ne dalim, po edhe natyra ka nevojë për kujdesin tonë. Edhe në këtë rast dëshiroj që të ftoj qytetarët që të jenë të kujdesshëm dhe të përkrahin punëtorët e ndërmarrjes publike komunale, duke pasur parasysh faktin se ka më shumë aktivitete të cilat jemi duke i ndërmarrë. Për shembull, ka fillu pastrimi i lumit të qytetit prej pjesës poshtë me drejt lartë. Në pjesën e porojit këto punime kanë mbaru, në pjesën e reçisës po ashtu kanë fillu. Edhe dëshiroj të nënvizoj faktin se nuk flet mirë për të gjithë ne, në qoftë se brenda një viti, pas një viti kur kemi pastruar herën e fundit të lumit, duhet aq shumë mbetje të nxjerrim pikërisht nga lumi, kur të gjithë ne vlerësojmë se natyra është e të gjithëve. Drejtori i ndërmarrjes publike komunale Tetova Tetov, Xhelal Ceka, deklaroi se kjo ndërmarrje ka blerë disa makineri të reja të cilët do të jenë në shërbim të ndërmarrjes për mirëmbajtjen e pastërtisë publike të qytetit, si dhe janë vendosur edhe disa kontejner të ri në disa pjesë të qytetit. Me buxhetin e ndërmarrjes ne kemi ndarë diku te 7 milion denar për të investuar në makineri, bëhet fjalë për 10 traktor, një cisternë, një kamion për barti të mbetorinave, kemi një kombi, do të bëhet fjalë për maqineri do të reja. Si që vini jo karshi, ju kemi edhe 150 kontinjer, dhe kemi 15 kontinjer për selektimin e qelqit. Do të pjesë e tjere maqineris do të që presmi të vjen do të në afat prej 15 ditë kamioneta dhe për bartje mbeturinave, shpresëm që të përmërvojmë do të një afat prej diave. Mi po, kjo është vetëm fillimi investime dhe gjërave të treja që planifikojmë ne të vendosim në ndërmarje. Për ndryshe tani më është bërë traditë që çdo vit më 21 mars në ditën e pranverës, komuna të organizoj një sër aktivitetesh si që është pastrimi hapësirave publike, rrugve, mbjellje fidaneve, luleve dhe kështu me radhë.